Pas arestimeve të antarëve të një tjetër grupi kriminal, ku janë të përfshirë zyrtar dhe ish zyrtar të lartë të policisë së shtetit, ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Sipas tij, ky aksion është tregues që strukturat ligjë zbatuese po e çojnë në një tjetër nivel vetpastrimin brenda policisë nga eksponentë të përfshirë në krim. Vatrat e bashkëpunëtorëve të krimit organizuar dhe dosja në fjalë është një skaner i qartë i mënyrës se si vatra kanceroze brenda policisë shtetit, ndër vite, sepse keni dhe ish punojës policie të përfshirë, kanë shërbyer si shërbëtor të krimit të organizuar. Ministri i Brendshëm u pyet lidhur me mundësinë që Dritan Recepi të ekstradohet në Shqipëri. Dhe shteti italian mund të themi në thonjë se është në garë me Shqipërinë për ta ekstraduar. Unë garat e fitoj. Balla njoftoi se ka përfunduar procesi i përzgjedhjes së drejtuesit të ri të agjencisë së mbikëqyrjes policore dhe brenda javës do t'ia propozoj emrin kryeministrit të vendit.